Po, po, po japim kuriozitet, në dy vitet e fundit, gjinia që është trajnuar më shumë në digital marketing dhe pjesën e graphic designit janë vajzat. Dhe kjo tregon diçka. Që ato po investojnë tek vetja e tyre, po përgatiten që të kenë një lloj aftësie në këtë lloj fushash dhe priteni, priteni që do kemi plot sipërmarrëse femra të suksesshme, të cilat patjetër nuk ka diferencim në treg. Sot është kush ofron shërbimin më të mirë. Gjithmonë. Do ketë një bull sot taj. Nuk ka vështirësi në treg sot, nëse ofron një shërbim të cilën i hyn punë njerëzve dhe ata e gjejnë me vlerë, pa rëndësi ka se kë ke përballë, personi i cili do të marrë shërbimin thjesht do të marrë diçka që i vlen dhe patjetër që nëse transmetohet nga një vajzë aftë, absolutisht e drejta e saj, dhe nëse transmetohet nga një djalë, patjetër është për të vlerësuar nga të dyja. Absolutisht.